besojmë që i ka me kontribu mirë në komunitetin tuaj, kena mi u furnizu me kredi të reja, ata që ka nevoj për kredi, edhe shpresojmë që kjo ka me ngrit pak a shumë mirëqenjen e komunitetit tuaj, që ndullë dhe në komunat tjera, anë e mbanë Kosovës, ko AFK-ja dhe prënë. Për ne është më rëndësi që përveç kësaj ne shtime dhe punëtor të rinë punë. Kështu që tani për momentin i kemi një grup të punëtorve që funksionojnë dhe deri sot hapet zyrja zyrtarisht, në ndërkohë, mbarësisht prej aktivitetit të AFK-s edhe kreditimit në sigurisht që kena merit prapë stafin në Obilić. Sa i përket komunës juaj, unë interesova pak disa detale, kolegët e mi unë interesu ma erët po e qelë zyrën në Obilić. Është një komunë e cila nuk është shumë e madhe, po si do qoftë ne kemi pa të udhës me qelë një zyre, se gjithmonë ka nevoj për kreditim për biznismen të ndryshëm edhe bojqë ose qka do qoftë, qfar do qoftë vetëmtarije që e kryinë. Kështu që keni banka, keni mikrofinanca, po AFK-ja po du me thonë që jena të veçantë, jena të mirë, është mirë me punu me ne, mundet mi pas kushtet mjaftë mira për ju që mi u pëlqy edhe me vazhdu biznisin.